Të nderuar qytetar, është shumë e qartë dhe po faktohet nga momenti në moment masakra zjedhore që ka ndodhë 25 prill me autor mafjen Eri Lindjes në pushtet. Të gjithë manipulimet e pa fund të proces zjedhore janë evidentuar dhe po evidentohen një për një. Ndonë se KQZ-ja nuk kanë nxjerrë akoma rezultatin përfundimtar pas të cilë lind dhe drejt e ankimimit, kemi bërë tashmë gati një sër denoncimesh. Këto denoncime do të depozitohen me njëherë pas daljes e rezultatit përfundimtar. Por, ndërko, kemi depozituar në SPAK kallëzim për manipulimet të rënda proces zjedhor nga komisioner dhe drejtor të Rilindjes, që manipulojnë votat duke bërë shënime dhe duke bërë votën e pavleshme. Kjo është padia. Do të depozitohet ankimimi për përsëritjen e zgjedhjeve në qarkun e Gjirokastrës për përjashtim antikushtetues dhe të palishëm masiv të zgjedhjeve nga e drejta për të votuar. Do të depozitohet ankimim për pavleshmëri të njësër qendrash votimi në Berat. Do të depozitohet ankimim për qarkun e Durrësit në respekt të parashikimeve në kodin zgjedhor. Nga proceset për zhërbale përfundimtare në qarkun e Durrësit mungojnë 460 vota, ku ndërkohë diferenca është vetëm 130 vota. Kuptohet që çfarë masakre është bërë atje. Do të depozitohet kërkesë për rinumërim në disa qarqe të vendit për shkak të manipulimeve dhe paraqitjeve të rënda në procesin e numërimit, si dhe vlerësimin e pavleshmërisë së votave që lidhen me këtë proces. Kërkojmë nga KQZ administrim me përgjësi absolute të gjithë materialeve të votimit. Kërkojmë blokime gjitha materialeve të votimit dhe ruajtje në tyre në respekt të ligjit. Ndërkohë, do të vijojnë ankimimet në të gjitha qarqet për këshyrjen e pamjeve filmike. Ky evidentim dhe ky proces do të vazhdojë me përgjësi deri në fund për të zbardhur të vërtetën e masakrës dhe manipulimit që është bërë vullnetit të shqiptarve dhe votuesve të tyre. Faleminderit.